Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini lajmet e mesditës këtu në televizionin Klan. Flasim më një herë për Fredi Belerin, i cili është kthyer në Shqipëri dhe pritet të rikthehet edhe në burgun e Fierit, aty ku vuan dënimin me 2 vite jeshilirie për korrupsion aktiv në zgjedhje. Ai mbërriti paraditën e sotme në Rinas dhe sipas lejes 5 ditore që ju dha nga drejtoria e burgjeve, duhet të kthehet në qeli brenda ditës së sotme. Ndërkaq ai ka kërkuar në gjykatën e Fierit lirim me kusht. Një seancë është zhvilluar më 17 korrik, por është shtyr për shkak të mos paraqitjes së juristit të burgut. Beleri përfitoi leje shpërblyese për të marrë pjesë në betimin si eurodeputet i Partisë Demokracia e Re e Kiriako Mitsotakis. Gjykata e posaçme ka marrë pandehur ishe kryebashkiakun e Durrësit, Vangjush Dakon, për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Do të gjykohet me procedurë shkurtuar sipas kërkesës së tij bashkë me 3 pandehur të tjerë. Në rast të gjetjes fajtor, ata do të përfitojnë ulje të dënimit. Çështja u nda për 6 pandehurit e tjerë, të cilët do të përballen me gjykatën në një proces të zakonshëm. Olsi Ibro, një nga të akuzuarit për skandalin me mikrokredit, është vetë vrarë. Policia bën të ditur se 45 vjeçari është vetë hedhur nga pallati dhe ka humbur jetën në vendngjarje. Ngjarja e rëndë të ndodhi në rrugën Ramazan Shiaku, pranë stacionit të ishtrenit në Tiranë, dhe ajo vjen një ditë pas sekuestrimit të dy shoqërive, Mikrokredit Albania dhe Final. Socialistët dhe demokratët kanë dhënë sinjale bashkëpunimi për të realizuar reformën zgjedhore. Dy palët kanë rënë dakord për të votuar një draft përbashkët me dy çështje, votën e emigrantëve dhe hersin në zgjedhje. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike dështuan të bëjnë një reformë të vërtet zgjedhore, duke përfshirë në ligjin elektoral edhe rekomandimet e OSB e Odirit. Por sot palët kanë dhënë shpresë se në seancën e fundit të këtij sesioni do të mund të adresojnë dy vendimet e gjykatës kushtetuese, atë që mundëson votën e emigrantëve, si dhe çështjen e hersit. Grupi i dialogut është rikthyer dhe kanë diskutuar sot lidhur me propozimet e depozituara nga opozita 2 ditë më parë. Sa i takon çështjes së votës së emigrantëve, kanë dakordsuar që të votojnë jo vetëm shqiptarët e diasporës, por dhe ata që për arsye punësimi, studimesh dhe që janë pjesë e misioneve diplomatike ushtarake jashtë vendit, mjafton të kenë një adresë të vlefshme dhe mund të ushtrojnë të drejtën e votës. Që mund të jemi shumë më afër realizimit të kësaj gjëje nga pikpamja legale, pra rënies dakord për sa i përket projekt ligjit, pasi këtu kemi futur të gjitha kategoritë që për një arsye ose një tjetër jetojnë për një kohë të caktuar jashtë vendit. Ajo që do të ecë përpara është pikërisht kjo, votimi nga jashtë, jo vetëm i atyre që janë diaspora, po të gjithë shqiptarët, të cilët në mënyrë qartë kanë të drejtën kushtetuese për të votuar ditën e votimit. Tek çështja e listave të deputetëve, palët nuk janë krejtësisht në një mendje. Opozita refuzon propozimin e Partisë Socialiste për një prag tjetër, i cili është thjesht më i ulët. Ata janë të gatshëm për një kompromis që i afrohet formulës kushtetuese, pra një liste e cila është mikse, pra një listë, një pjesë e mbyllur siç parashikon kushtetuta dhe pjesë tjetër listë hapur pa prag apo pa herës. Gjithsesi, si gjiknuri ashtu edhe Bylyk Bashi mendojnë se deri të mërkurën ekspertët do të mund të adresojnë të dyja çështjet dhe dokumenti final mund të votohet në seancën plenare të 25 korrikut. Kuvendi ka nisur diskutimet në komisione sa i përket nismës për rivlerësimin e pasurive. Socialistët e konsiderojnë të domosdoshme në një realitet ku çmimet e referencës kanë ndryshuar, por nga ana tjetër demokratët kërkojnë ulje të tatimit në 3%. Nisma e socialistëve për të rihapur për herë të tretë brenda mandatit të tyre të tretë procesin e rivlerësimit të pasurive të palueshme, kanë nisur diskutimet në Komisionin e Ekonomisë. Lexoj një për një. Kryeministri shpjegoi 2 ditë më parë se kjo do të jetë hera e fundit që do të bëhet një amnisti e tillë, e cila do të nisë nga shtatori dhe do të përfundojë në shtatorin e vitit të ardhshëm. Niveli i tatimit do të shkojë në 5%. Jorida Tabaku thot për televizionin Klan se në parim opozita e mbështet të proces, por ajo ngre pikpyetje për arsyet pse ndërmerret në këtë kohë, kur një amnisti e tillë përfundoi vetëm në 2022-shin. Nxitja e informalitetit që mund të ndodhë në këtë rast, kur rivlerësimet bëhen kaq të shpeshta,
Blerina Gjulameti, si që është nismëtare e këtij projekt ligji, po në mikrofonin e televizionit Klan shpjegon arsyet e shumicës, përse është e nevojshme pikërisht në këtë moment. Që nga kurrikulli i vitit të shkuar ka ndryshuar çmimet e referencës për Bashkinë Tiranë, por meqense pritet edhe hyrja në fuqi e hartës së re të referencave për shumë bashki të vendit. Pika tjetër ku ndahet opozita dhe shumica është norma e përqindjes që do të aplikohet. Socialistët propozojnë nivelin 5%, ndërsa demokratët deri në 3%. Ne do kishim propozuar një normë për qytetarët, për individët që tishtë në nivelin e 3%. Diskutimet që patëm me Ministrin e Financave dhe më pas edhe me Kryeministrin ishte që të kishim një normë e cila nuk humbiste shumë buxheti shtetit, po tishte e përballueshme nga dy palët. Një tjetër shqetësim i opozitës është dhe frika e përdorjes nga majoranca e këtij procesi për përfitime elektorale. Koha afër zgjedhjeve dhe fakti që për qëllime elektorale kjo po përdoret, nuk ka lidhje fare me zgjedhjet kjo. Kjo vjen në përgjigje të problematikave të ngritur në Komision të Ekonomisë dhe Financave nga shumë qytetarë. Aktualisht çdo shitje prone tatohet me 15%. Nëse qytetarët dhe bizneset përfshirë edhe ato pasuri që janë në proces legalizimi, do të bëjnë rivlerësimin e pronës, ata do të paguajnë nga shtatori 2024-s deri në shtatorin e 2025-s vetëm 5% tatim për diferencën mes çmimit që e kanë bler pronën e tyre dhe vlerës që ata po e shesin atë. Për t'u përgjigjur kërkesave të tregut, qeveria ka ndërmarrë nismën për zbatimin e sistemit dual në arsimin profesional sipas modelit gjerman. Kryeministri Edi Rama deklaroi se tashmë ka ardhur koha për të bërë një hap të madh përpara në drejtim të këtij arsimi. Me një model të ngjashëm ato që aplikohet në Gjermani dhe në Zvicër, nga viti i ri shkollor në arsimin profesional do të fillojë të funksionojë sistemi dual. Sipas këtij sistemi, nga viti i dytë nxënësit, gjysmën e orëve javore të mësimit do të zhvillohen në ambientet e shkollës dhe pjesën tjetër në ambientet e një biznesi, ku do të paguhen me një pagë minimale ndërkohë që bëjnë praktikën mësimore. Për kryeministrin, ky është një model që shërben si investim për vetë sipërmarrjet, për të pasur burime njerëzore të kualifikuara. Ky është një investim i cili sigurisht kthehet si çdo investim. Sipërmarrjet që bëjnë pjesë e këtij sistemi kanë detyrimin të punësojnë një mentor që mbikëqyr praktikantët, ndërkohë që do të mund të përfitojnë ulje taksash. Shpenzimet e bëra në kuadër të pagesës së nxënësve që do të marrin pjesë në arsimin dual do konsiderohen shpenzime të zbritshme nga taksat. Kryeministri lajmëron se qeveria po shikon mundësinë e krijimit të një fondi të posaçëm për aftësimin, për të cilin duhet të kontribuojnë të gjitha bizneset. Të gjitha bizneset në Republikën e Shqipërisë duhet të dinë që 1% e shpenzimeve të tyre totale do shkojë për këtë punë. Dhe ose do shkojë për këtë punë ose do t'ju merret për këtë punë. Një detyrim tjetër që do të kenë sipërmarrjet që do të bëhen pjesë e sistemit dual është që në bizneset e tyre të kenë ambiente të posaçme për mësimdhënien. Fluksi i turistëve të huaj konfirmohet edhe në muajin maj. Instat raporton një rritje të tyre me rreth 46% dhe të net qëndrimeve me 31%. Numri i vizitorëve ka vijuar të mbetet i lartë edhe për muajin maj të këtij viti, një pjesë e mirë të cilëve kanë zgjedhur net qëndrimet në struktura akomoduese. Sipas Instat, numri i të huajve që vizituan vendin ton u rrit me 45.8%, ndërsa net qëndrimet u rritën me 30.9% krahasuar me muajin maj të vitit 2023. Pjesa më e madhe e vizitorëve gjatë muajit maj janë akomoduar në rajonin qendror me një rritje prej 84%. Rritje kanë shënuar edhe vizitorët në zonat bregdetare, ku ky tregues shënon 42.2% më tepër krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjatë këtij muaji, norma e shfrytëzimit të dhomave të hoteleve dhe akomodimeve të ngjashme është 25.1% kundrejt 18.7% që ishte në muajin maj të vitit 2023. Sa i takon shtetasve të cilët janë akomoduar në vendin tonë në përqindje më të lartë me 14.1%, janë qytetarët nga Kosova, ndjekur nga shtetas italian me 10% dhe gjerman me 6.4%. Pas më shumë se 30 orësh arati, policia serbe ka ekzekutuar Faton Hajrizin, shqiptari nga Kosova që dyshohej se kishte vrarë një policë serb dhe kishte plagosur një tjetër. Ndërkohë Beogradi thotë se autori u ekzekutua afër Loznicës, kur po arratisej drejt Bosnjës.
është vrarë dorasi i policit në Serbi, ka për të ditur Ministria Punëve të Brendshme e këtij shteti. Në mediat serbe është publikuar fotografia e personit të vrarë. Identiteti i tij nuk është përmendur në komunikatën e autoriteteve serbe, por një ditë më parë ata zyrtarisht shpallën si të kërkuar Faton Hajrizin, i dyshuar për vrasjen e një polici serb dhe plagosjen e një tjetri në kufi me Bosnjë e Hercegovinën. Sipas mediave serbe, Hajrizi ka tentuar të kalojë Drinën dhe të arratiset në Bosnjë dhe Hercegovinë, por nuk ja ka dalë, prandaj është fshehur në një kompleks të braktisur fabrikash. Në momentin e vrasjes kishte pasur shkëmbim zjarri, raportojnë mediat në Beograd, derisa Beogradi zyrtar vazhdon të insistoj duke e quajtur akt terrorist vrasjen e policit serb, që kishte ndodhur në orët e para të së mërkurës pas një kontrolli rutinor. Faton Hajrizi ishte arratisur nga burgu në Kosovë më 6 korrik, ndërsa ishte në kërkem edhe nga autoritetet e Kosovës. Pasojat e blackoutit të shkaktuara nga një problem në softuerët e Microsoft kanë nisur të rikuperohen. Megjithatë, ekspertët vlerësojnë se rikthimi në normalitet do të marrë kohë. Ndaj, për disa shërbime, vonesat do të vazhdojnë. Shërbimet në aeroporte, banka, spitale e shumë biznese në mbar botën po i rikthehen normalitetit, pas një problemi kibernetik që preku sistemet kompjuterike, duke shkaktuar kaos për disa orë të njëjtën dhe të premten. Por pavarësisht rikuperimit, kthimi në normalitet mund të marrë kohë. E përpasoi, operatorët presin që disa vonesa dhe anulime të vazhdojnë edhe gjatë fundjavës. Ndërkohë, një pjesë e shërbimeve do të shtyhen për shkak të anulimeve që ndodhën një ditë më parë. Vetëm gjatë të premtes, kompania analitike e aviacionit Sirium tha se 5078 fluturime ose 4.6% atyre të planifikuara u anuluan globalisht. Probleme pati edhe në shërbimet spitalore, ku shumë operacione u anuluan. Kompania CrowdStrike ka kërkuar falje për komplikimet dhe ka thënë se problemi është rregulluar, ndonse ka pranuar që do duhet kohë derisa të kryhet e gjithë puna. Firma e sigurisë kibernetike me bazë në Texas sqaroi se arsyeja e problemeve globale nuk kishte të bënte me një sulm kibernetik, por me një përditësim të gabuar në kompjuterat që përdorin sistemin Microsoft Windows. Teksa rimëkëmbja e sistemeve vazhdon, ekspertët thonë se ndërprerja e energjisë ka treguar se shumë organizata nuk janë të përgatitura mirë për të zbatuar planet e emergjencës, kur një sistem IT ose një pjesë softuerike prishet. Kandidati për president, ai republikan i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka zhvilluar një bisedë telefonike me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, të cilit i ka premtuar se do të jap fund konfliktit të armatosur me Rusinë. Ai thotë se të dyja palët do të takohen dhe do të negociojnë një marrëveshje që do të jepte fund dhunës. Një ditë pasi u shpall zyrtarisht kandidati republikanëve për president të ardhshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump ka zhvilluar një bisedë telefonike me presidentin e Ukrainës, Volodymyr Zelensky. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Trump deklaroi se kishte patur një telefonat shumë të mirë me Zelenskin, gjatë së cilës ishte zotuar të jepte fund përballjes armatosur mes Ukrainës dhe Rusisë. Unë e vlerësoj presidentin Zelensky, sepse unë si presidenti juaj i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara do të sjell paqe në botë dhe do t'i jap fund luftës që ka kushtuar kaq shumë jetë dhe ka shkatëruar familje të panumërta të pafajshme. Të dyja palët do të jenë në gjendje të takohen dhe të negociojnë për një marrëveshje që i jep fund dhunës dhe hap një rrugë përpara drejt prosperitetit. Bisedën e njoftoi edhe presidenti Zelensky, i cili në një postim në rrjetin X falenderoi Shtetet e Bashkuara për ndihmën që i kanë dhënë Ukrainës. Unë fola me Donald Trump për ta uruar atë për nominimin republikan dhe për të dënuar atentatin tronditës në Pensilvani. I urova atij forcë dhe siguri absolute në të ardhmen. Vura në duke mbështetjen jetike dypartiake dhe dydhomshe amerikane për mbrojtjen e lirisë dhe pavarësisë së kombit ton. Trump është zotuar se do t'i jap fund luftës në Ukrainë para se të marrë detyrën në janar nëse fiton zgjedhjet e 5 nëntorit. Dhe se po të kishit qenë në detyrë kur Kremlini dërgoi trupat në Ukrainë në shkurt 2022, lufta nuk do të kishte ndodhur. Zafes u zhvendos mbrëmjen e djeshme në Kalan e Shkodrës, edhe nata e dytë është ndjekur nga një numër i madh spektatorësh, mes të cilëve nuk mungonin as turistët, ndërsa në skenë u ngjiten emra të njohur të këngës dhe skenës shqiptare.
Nga oborri Muzeut të Shkodrës, ku mbajt nata e parë, zafes është vendosur në kalanë e Rozafës në një atmosferë magjike për të gjithë pranishmit. Kalaja e Shkodrës mirëpriti spektator nga i gjithë rajonit, të cilët patën mundësinë të shijonin muzikë të disa rrymave. Artistët që u ngjitën në skenë ishte këngëtari i njohur Ylli Limani dhe Bim Bima. Sa shumë u pëlqyen mbrëmja e kaluar, e tregojnë vetë admiruesit e muzikës. Shumë bukur, shumë emocionale. Kisha shtyme art, edhe me njoftë njerëz prej kulturave të reja. Organizatori i këtij festivali, Vlashen Sata, nuk e fshi kënaqësinë e suksesit të ZA Fest. Qëllimi jonë është me i dhënë vlerë qytetit, kulturës, njerëzve të këtij vendi, jo vetëm të Shkodrës, po gjithë Shqipërisë, patjetër me një përkushtim ndaj veriut me djepin e kulturës që ka dhe gjithë Shqipëria. Për trenet me radhë, Shkodra është kur e fjale festës me ZA Fest, i cili vjen në edicionin e 8 të tij, duke u kthyer në traditë në qytetin e kulturës. Tu kemi mbërritur në fund të këtij edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Ndërkohë ju kujtoj se edicioni i radhës është në orën 15:30 minuta. Deri atëherë, mirupafshim.